do ndodhë gjatë këtij viti, pritshmërit janë të mëdha nga SPAK, përderisa ka nisur edhe hetimi i dosjeve të bujshme. Duat prekim pak bashk edhe 20 janarin, po kaq rëndësi të madhe, sikurse dhe Gërdeci, një ditë e zezë ka qenë dhe 20 janari vitit 2011, ku mbetën të vrarë 4 persona në atë protest organizuar nga opozita e dikushme, që sot është në pushtet. Është, le të themi, një fillim i mbar i gjykimit të kësaj dosje adriatik? Duke që për të dyja ka një vullnet për të bërë një hetim që duhet të bënte një prokurori e pavarur dhe e paanshme, që nuk ka qenë kurrë, dhe ato detyrë që kishte prokuroria, po përpiqet ta bëjë SPAK-u, por me një sforc të madh, sepse kanë kaluar shumë kohë dhe shumë gjëra janë parashkruar. Megjithse në rastin konkret nuk kemi të bëjmë me vepra thjesht korruptive, por kemi të bëjmë me vrasje që ka një kohë gjatë parashkrimi. Nëse për Gërdecin realisht qeveria nuk donte që ti vriste 27 qytetarë që humbën jetën, por ishte jo aksident, po ishte pasojë një afere korruptive, se nuk ishte aksident, se aksident quhet kur ti nuk e paramendon ose kur ti kusht aty duhet ishin marrë masa, sepse punonin fëmijë, nuk është aksident në një punishte ku bëhet demontimi i municionit dhe të punoj fëmijë, se është aksident absolutisht. Por me gjithë ato nuk ishte qëllim që të vriteshin. Kurse me 1 janar janë vrarë me urdhër politik verbal. Nuk ka dyshim që janë vrarë me urdhër politik verbal, se nuk ishte asnjë lloj arsye që të vriteshin qytetarët me duar në xhepa, jashtë shumë larg rrethimit dhe perimetrit dhe pasi kishte mbaruar protesta dhe ato sulme që ka patur, normal që ka patur dhe dhunë, pa tjetër, unë kam marrë pjesë si gazetar në atë kohë, kam qenë pjesë e protestës dhe kam qenë në shkullmin e protestës afër kryeministrisë. Sigurisht që kishte tension, kishte edhe dhunë ndaj policisë, por vrasjet janë bërë pasi ka përfunduar protesta. Si ndalje pak... dhe ishte